Nadi, faleminderit. Na me fol dim, edhe pse s'dina me kënu mirë si Nadi, e qanë Nadi këngën. Vjollc, a pritove më ardhë sonë të bej? E, den t'i gini. A pritove? Jo, absolutisht, me shumë. Me dashurin më të madhe jemi prezent gjithmonë në emisionin e Labit. O, pa tjetër. Edhe gjithmonë ka vetë, a ka ardhë Vjollca, a ka ardhë Lori, a ka ardhë Violeta, kush ka ardhë prej pejanve, sonë të janë këtu krejt prezent. Unë po t'a përcjell mikrofonin, kënaqëni, shikoni një sonte. Faleminderit Gili.